Knojke. Knojke? Qka knojke? Ta man i më shel shasu. Veç janë eske. Dilëm jashtë gatë. Ma ka dalë, lovje ma ka dalë. E mirë jam. Ja, diçka Qka s... Ju ka që për ty gumas. Shumë e mirë. Dur të lumshe. Gojën ta unë kështë. Qysh? E vetë e amën. Oh, dreq! Shtine më kesh. Artist? O? Ti ja lum femnën këti. Ah, ku me ta lujt femnën, ku me ta sos, ki me një fish. O, majmon, ku t'ja lum femnën ty? Që s'dolëm na me ongër një dreka, një darka, edhe shprehesh. Po thua. Po de? Rregullin numër 4, veshje serioze. E, qka për shembull? E, shko me klasikën. Me kisha preferu bardh dhe zi. Qa kena ngula, Në më mirë, ta kum palu, kën. telefonin. Ty, ty, ty. Je, kështu telefon. Unë për ju do të ri e tretëm, asa qiri të mos mbetëm. Në veshën e kapën? Opa. Gjetë diçka tjetër me vesh ma të mira. Po. Kam thënë bardheze. Bardhëzi, nuk kam thonë për e klasiko, po bardhëzi mu vesh, kështu. Me pas zhegrovën e ki, e mos me shti informacion të parë. Ose je budall, ose je budall, s'ka përgjigje tjetër. I qa je te me këtë farë Juventusi, Juventusi. Fole diçka për veti, fole diçka mirë. Ma bën një tost, i thu komplet. Komplet ma shumë majonez, majonez me ta pucit mirë, kështu. Pa djegs. Pa djegs mos gabon me qitë. Me jo, më rrë ide, me rrë jam lutja të liqa. O, ti budall, apo më këpillësh? Ta e trullarda? Kërr, ta ka kojtë nonën Juventusi, majmon.